Stina e vjeshtës i falë qytetit të dursit një atmosferë të qetë, ndërko që të shmimet e volitshme bëjnë që plashit jetë ende i preferuar. Djedhi dhe deti kryojnë një kombinim perfekt për atë që preferojnë pushimet në këtë stinë, dhepse pokalon java e par e muajtë, Në ka gjetur plazhet e dursit për sëri me pushues. Ata po frekwentojnë gjerësish nga vendas, por dhe visitor të huaj. Qytetarë thonë se vetë shëtitjes tradicionale për gjatë bregdetit, shioj notin dhe djelin. Turistit e huaj falë temperaturave të ngrota këtë sezon e shohin si ideal për të pushuar por nuk mungon as noti, për këta pushues të lajsh në mesin e nëndorit, nuk është e pazakont, përsa ko temperaturat e larta të motit për stinën do të zjasin ata duke se nuk do t'indahen detit. Dursi ofron mundësi të shumë për të kaluar një dit ndryshe. Daj dhe fundjava e tyte nëndorit, parashikohet jet e mbing në të qitë bregdetin e saj.